mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Për ulem me mirënjohjen dhe nderimin më të madh para sakrificës tuaj të përnatshme, të cilë burra dhe gra, djem dhe vajza, që e shndruat këtë rrugicë, në rrugicën më të njohur sot, në rrugicën e shpresës, rrugicën e optimizmit, rrugicën e dritës për mendjet dhe zemrat e ndrydhura të shqiptarve. Çdo natë ju mblidhi këtu në një betejë pa kthim, në mbrojtje pas gjithash të dignitetit tuaj, të dignitetit të njeriu. Mblidhi me guxim dhe dërgoni mesazhin më të rëndësishëm për çdo shqiptar, sepse jeta pa dinjitet është një shkretëtir e vërtet, një komb pa qytetar dinjitoz është një kombi shtypur. Në këtë aspekt, ju në këtë rrugicë mbroni dhe dignitetin e kombit shqiptar. Karshia tyre që fjalën dignitet e kanë një fjalë bosh. Moralin e tyre kanë vjedhjen, kanë drogën, kanë krimin. Kombin shqiptar e urrejnë dhe duan ta shkatrojnë çdo vit e më shumë. Edhe sot zëdhënësja Edi Rams njoftoj se do shtyhet dhe për 6 muaj publikimit dhënave të regjistrimit popullsisë. U duhen 6 muaj për ta sjell nga 1.500.000 që dolin në realitet në shifrën që urdhëron Edi Rama, për të mbuluar atë që ai krijoi kombit me regjimin e tij më të keqen që shqiptarët kanë parë historinë e tyre. Humbjen në 8 vite të 1/3 së kombit, të 1/3 së popullit. Miqtë mi, me këto ritme Shqipëria brenda maksimumi 4 viteve do tjetë ajo që ishte në vitin 1950. Nuk ka protest më kombëtare se protesta juaj. Nuk ka dëshmi më të qartë se sa dashurin tuaj për kombin shqiptar. Kjo protest është dëshmi e dashurisë tuaj për Shqipërinë, sepse në këtë rrokullisje që ajo ka marrë, në këtë nënshtrim të saj nga aleanca e krimit, ju kërkoni
ta ndalni, ju kërkoni ta ngrinin këmbë, ju kërkoni që Shqipëria të fitoj, të fitoj shqiptarët. Të dashur miq, sot, në të vërtet, në qovë se ndalimi dhe analizojmë se çfarë ndodhë me Shqiprinë, në narkoshtetin shqiptar, në Shqipri, çdo sekundë, çdo orë, çdo ditë, çdo javë, ndodh një betejë, një përballje midis krimit, drogës, vjedhjes së shqiptarëve dhe qendresës tuaj. Shqipëria anë kanë është mbuluar sot nga vello e zeze krimit shtetëror, e krimit të shtruar në pushtet. Sot, ambasadorët e vendeve kryesore i OSBE-s gjithashtu reaguan me deklarata, duke hedhur poshtë deklaratën e pengut Tedi Rams, de facto Tedi Rams. Lulzim bravës. Miqtë mi, ajo të deklaratë e ti tregonte se çfarë shpërfturimi në shkallë është shpërfturuar ky njeri i cili shitjen e ti të Kedi Rama, aktet e ti të turpshme, të diktuar nga pengmarrës i tyre, kërkoj t'ja u paraqes shqiptarve, si autorizime të ambasadorve të vendeve kryesore në Tiranë. E vërteta është se a i bëri vetëm mashtrim në radhës, por nga ana tjetër, të dashur miq, kjo parodi dëshmon dhe njëherë se me Edi Ramën zgjedhje nuk ka, se me Edi Ramën ne vetë se do firmosim grabitjen e radhës të votës sonë. Në këtë aspekt, beteja e juaj, beteja e demokratëve, është jetike vendimtare për shpëtimin e Shqipërisë. Miqtë mi, Edi Rama zhvilloi me 14 maj farsën elektorale më të shëmtuar. Komuniteti ndërkombëtar publikoi një raport i cili ju garantoi ju është fjalë për fjalë mos më i keq se sa raporti i zgjedhjeve të Vučićit në Serbi. Por Beogradi dha një mësim, u del në rrugë, nuk shoj rrugën dhe zmbrapsi diktatorin e ti,
dhe faktikisht, faktikisht, në Beograd do filloj fitoria opozitës. Edi Rama, bëj gjithçka, ta zgjesoj opozitën, dështoj në zgjedhje, bëj gjithçka ta zgjesoj në parlament, dështoj në parlament, bëj gjithçka me organizatën e ti kriminale në skapin e partisë, të izoloj Sali Berishën, duke besuar se në të mënyrë i dha një goditje fatale opozitës. Por gaboj, gaboj rëmë, se opozita në Shqipëri qëndron mbi të gjitha në idealet fisnike të lirisë së shqiptarve, qëndron në dignitetin njerëzor të shqiptarve, qëndron në dashurinë e madhe të tyre për kombin, qëndron në dashurinë e tyre për vendin, qëndron në vendosmërinë e tyre për një Shqipëri dinjitoze, një Shqipëri të lirë, një Shqipëri zonjë, një tokë të bekuar. Ndaj dhe në emër tuaj, ftoj çdo demokrat edhe demokrat të ngrihet kudo që është në betejë pa kthim kundër këtij armiku, jo vetëm të Partisë Demokratike, por mbi të gjitha armiku të lirisë dhe pluralizmit politik të shqiptarve, armiku të qenjes së shqiptarve, të identitetit të shqiptarve, të të sotmes dhe të ardhmes së tyre. Çdo demokrat e demokrat, sot është i ftuar të ngrihet në emër të sakrificave që ka bërë gjersot, të trashëgimis së partisë ti, të interesit demokratik dhe interesit kombëtar. Edi Rama është në pushtet vetëm e vetëm për shkak të indiferencës. Ju garantoj sa i përfaqëson një kalpsir, përfaqëson një kalpsir që shkërmoqet me shpejtësi marrëmendëse. Miqtë mi, ju jeni heroj të vërtet. Ju përballi me presionet jashtëzakonshme, ju përballi me propagandën e mashtrimit të Edi Ramës, ju përballi me lakejt e ti, por përsëri ju jeni në kam, përsëri ju jeni të vendosur që Shqipëria të ngrihet në këmbë. Përsëri ju jeni të vendosur të dili zot idealeve tyre, ty tuaja, të dili zot atyre parimeve që bëjnë të lirë çdo vend, që bëjnë dijitoz çdo kom dhe çdo vend. Thirrja ime është për çdo qytetar shqiptar të mendoj njëherë së bashku
vetëm për një moment Shqiprin. A meriton ky vend të umbas rinin e ti? A meriton ky vend të umbas tarthmen e ti? A meriton ky vend të shtrohet në arenë krimi, droge dhe korrupsioni? Sa lume gjaku e sakrificash, djerë se mundi, janë derdhë nga parë si tanë për të mbajtur Shqiprin dhe unë shqiptarve, kurse sot pasyve tonë vendi rrokulliset çdo ditë. Ne nuk kishim një rrugë të lehtë, por ndryshimi dramatik, rrokullisja dramatike e 10 viteve të fundit, bën përgjegjës, pas gjithash, një njeri, një albanofob, një armik të shqiptarve, kuraj dut të kombit, bën përgjegjës e diramen. Një thirrje të veçantë kam për studentët dhe studentët. Sot është një moment historik për ju. Askush më shumë se ju nuk mund në këtë mision të bëj më shumë në shpëtim në Shqipëris. Mos harroni se në mbar Europën, pavarësisht nga jetë e përditshme, por jini studentët në të parespektuar, jini studentët në të përshmuar, jeni studentët të ngarkuar me tarifat më të larta. Jeni studentët me qirat më të larta. Jeni studentët në fakt më të papërfillur. Atëherë, çfarë pritet më? A nuk është ky momenti ti dini Zot vetes suaj, ti dilni Zot universiteteve tuaja, ti dilni Zot vendit tuaj. Historia ka provuar, jo vetëm e Shqipërisë, por dhe në vendet tjera, studentët, proteste e tyre ka qenë vdekje prurse për çdo diktatur. Ndaj dhe ngriuni dhe njëherë së bashku të përmbysim narkoshtetin, të përballim me këtë të keqe të madhe që kërkon një Shqipëri pa opozitë, që kërkon një Shqipëri me njerëz pa dignitet, që kërkon një Shqipëri që braktisen çdo ditë nga bijat dhe bitë e ti. Edhe njëherë, ju falenderoj shumë, me shumë mirënjohje. Ju ftoj të vazhdojmë këtë betejë me bindjen e plotë se fitoria
është e afërt me guximin ton. Ne do përmbysim diktaturën. Ere, regjimin narkoshtetit nuk mund të nam poshtë në kur. Dhe së fundi, mesazhi nga rrugë e shpresës, rrugë e dritës, për sarajet e Surrelit, sarajet e Ajnis, sarajet e Ershirës. Edi Rama, je strukur atje, i friksuar gjerë në palcë, i friksuar nga opozita, i friksuar nga rrugë e shpresës, i friksuar nga Sali Berisha, sepse je i sigur se të ardhme nuk ke.